Po, për shëndetje, nuk e dini se dëgjoj Matilda, po jo? Po, dëgjoj është Matilda. Plodi, po. Po, në fakt ishte një, unë po ndisha nga shtëpia, protestën, edhe pse në shumë protesta unë kam qenë në teren, ashtu si kundër kolegët e mi, gazetaria nuk ka orar, dhe i tmeruar, i shqetësuar, dëgjoj lajmin që kolegu im Gjoj Malsia shoqërohet në komisariat, dhe njëri bëj vetëm pyetjes që përse, pse ka ndodhur kjo, e kupton? Dhe mësova që ishte pjesë, ishte ndodhej afër një grupi i cili ishte duke qelluar me gurt. Pak në këto informacione që policia na ka dhënë ne pas interesimit si media. Më fal, ku mund të jetë një gazetar në protest? Një pyetje. Ku mund të jetë një gazetar kur njerëzit, kur shoqëria, kur të rinjt protestojnë? Të jetë në stadium? Jo, s'mund të jesh në stadium kur ka protest. Në stadium ku shkohet kur ka ndeshje futbolli. Në protest do të jesh në njerëz të cilët shprehin revoltën e tyre përmes formave të ndryshme. Disa e shprehën duke qelluar me gur, mirë apo keq, kështu e menduan, gazetari ishte aty për të raportuar lajmin. Dhe s'mund të jetë pjesë e filmimit të një fenomeni apo të një ngjarje dhe njëkohësisht të godas me gur. Është tmerr nëse kanë këtë pretendim. Nuk e di nëse kanë këtë pretendim, po do të ishte fatale. Dhe nëse e kanë këtë, gazetaria po bëhet akoma edhe më shumë më e vështirë. Ku ndodhesh tani, Klodi? Si, ne jemi te komisariati numër 2, patjetër. Un kam edhe djalin tim të vogël me vete, është në makinë, se s'mund të rija dhe s'mund ta kaloja. Gjithë kolegët jemi këtu, pra kam edhe kolegun Altin Sulçe bashkë me të alarmuar me të drejtë, jo për Gjojin, Matilda, as për Matildën, as për Klodin, as për Altinin, as për Nertilën, për fjalën e lirë, për median. Për gazetarin, ne duam këtë punë, e bëjmë me pasion, ne duam gazetarin, ne mbështesim policinë e shtetit, ne mbështesim protestat, ne mbështesim demokracinë, demokracia ngrihet pikërisht mbi këto shtylla kryesore, që është protestat, të reagojmë dhe fenomeneve, mira po keshë të janë institucionës e si reagon një shoqëri, por gazetarin lëre të raportoj. Në këto ambjente këtu e kanë vendin kriminelët dhe jo gazetarët, turpi madhë. Nuk e di. Klodi, do doja një qëndrime me të Sulçes. Matilda, jemi me Nertilën këtu dhe Klodin, dhe gjithë jemi të shqetësuar jashtëzakonisht, normalisht një gazetar shumë i njohur, një, themi, një djalë model, jo vetëm për Ora News, por për RTV Orën, por edhe për këtë vend, i cili raporton, punon, del, do të pasqyrojë realitetin, me mënyrën profesionale dhe merret në mënyrë barbare, të paktën nga informacionet që kam këtu nga shokët e tij në këtë moment, është rrequr zvar duke sharr, duke thënë legend, është e pa imagjinueshme për njëri që do të punoj, njëri që do të raportoj, njëri që do të japi lajmin. Në fakt jemi shumë njerëz këtu, sepse edhe makinat e policisë që shikoni në krahun ton shkojnë e bin. Edhe diçka se, më fal, Matilda, ka një gjë, ne kemi ardhur këtu jo të shtyrë nga emocioni, pa diskutim, ne profesioni na detyron që mos jemi emocionale, dhe patjetër që nuk jemi kështu. Unë duhet të përcjell një mesazh dhe një apel për të gjithë, që ne jemi një grup të rinjsh, të reja, që duam gazetarin dhe kemi vendosur që të qëndrojmë këtu. Mos na detyroni që edhe ne të largohemi. Ne i bëjmë thirrje të gjithë të rinjve që ta duan këtë vend, sepse ky vend mund dhe do të bëhet, me mbështetjen e gjithë secilit, por jo me goditjen e gazetarëve, në çfarë do lloj forme. Pra na lini dhe ne që të qëndrojmë këtu. Boll kanë ikur më njerëzit, boll kanë ikur shqiptarë dhe do të ikin. Hajde bëhemi bashkë. Shqipëria është e vogël dhe është për të ardhur keq, që ka tandiset çdo ditë e më keq. Mirë, ju falenderoj. Ju falenderoj Klodi se Gjoj Malsia. Po, e mbyllim, e mbyllim. Çfarë bëri gabim Gjoj Malsia? Faleminderit. Sepse vetëm informoj. Po. Spari Nertila, letë ndalemi tek dita, është dita ndërkomtare e drejtave të njeriut. Pra, në këto le momenti po flasim për të drejtat e njeriut, ku përfshihet e drejtë e protestës, dhe të kjo e drejtë e protestës përfshihet edhe liri e fjales, faktikisht, dhe lirin e fjales kush më mirë se gazetarët e mbrojnë. Po flasim për një rast, kur kolegu Gjoj, Malsia, ndodhej tek 21 dhjetori, dhe shoqërohet me forcë nga policia. Dakord, po e marrim për të mirëqenë faktin që në një çast u shoqërua dhe po i marrim për të mirëqenë që edhe nuk tha që jam gazetar. Tashmë, në qoftë se ai të thotë që jam gazetar, të paraqet bexhin dhe ti sheh që në ato çaste nuk ishte duke bërë asgjë
asnjë lloj vandalizmi, por ishte duke transmetuar në lidhje të drejtë për drejtë çdo moment atë që ishte duke ndodhur, pra po ushtronte profesionin e tij të ligjshëm, çdo të thotë që ta mbash disa orë në komisariat. A është tolerueshme një gjë e tillë që një gazetar që po ushtron profesionin e tij, i cili të thotë që un po ushtroj profesionin tim, dhe më pas ti ta mbash për disa orë sepse me argumentin ne po kryejm formalitetet. Çdo të thotë që po kryejm kaq formalitete. Domethënë që jam kaq formalitete që u dash kanë kaq orë për një gazetar në krye të detyrës, në krye të punës që po transmeton live moment pas momenti të gjitha protestat, dhe ta mbash në rajon. Kjo lë për të dyshuar, uroj të mos jetë asgjë që ne të dyshojmë që ka ndonjë gjë mbrapa kësaj, por çdo polic e di këtë lloj gjëje, ashtu siç e di dhe çdo qytetar që transmetimin e drejtë për drejtë, lajmin moment pas momenti, Ora Newsi ka qenë aty dhe të gjithë ne jemi me beç, po ta shohësh me kujdes. Unë kam qenë duke raportuar nga terreni, kam qenë dhe në studio për të raportuar për këtë lloj ngjarjeje dhe këto ngjarje që po ndodhin. Dhe është krejt e thjesht, ti si gazetar mund të jesh në frontin e luftës dhe mjafton që të kesh beçin e gazetarit. Ti si gazetar mund të jesh në frontin e protestës, në front të parë të protestës, dhe secili e di që gazetari është duke raportuar profesionalisht për atë çka është duke bërë. Tashmë çdo të thotë që një ekip policie merr dhe shoqëron një kolegun tonë. Sot është Joy, nesër mund të jetë dikush tjetër, mund të isha unë, mund të ishe ti, mund të ishte një koleg tjetër. E thash edhe pak më herët. Pra, mund të jetë një moment që një polic nuk e njeh, nga momenti hutohesh dhe nuk i thua që jam gazetar dhe po raportoj, por me aq sa kemi të kërkoj të paktën 2 orë për të sqaruar apo 3 orë për të sqaruar. Dhe kjo faktikisht, kjo është ajo që me të vërtet të pezmaton dhe të trishton në këtë lloj rasti. Jemi Fal sebi e bën më të pasigur terrenin në të cilën ne zhvillojmë këtë profesion, sepse ne edhe më herët gazetarët janë përballur me presione të ndryshme nga pushteti kur kemi dalë në terren në protesta, edhe nga policia nuk kemi ndjerë të sigurt të mbrojtur. Çfarë mesazhi jep shoqërimi i kolegut ton Joy Malsia? Ertila, sot në gjithë isha në studio dhe më rastisi që të ndiqja nga afër dhe të përktheja punimet që po bëheshin të komiteti i punëve të jashtë me të Parlamentit Europian. Unë blodhë më gjesin e sotëm dhe ishe projekt raporti apo drafti për projekt raportin për çeljen e negociatave. Njëra nga pikat ishte për çështjen e medias. Dhe çdo të thotë që ishte për çështjen e medias, do të thotë që media në Shqipëri ka probleme. Por, si që kemi thënë shpesherë, media është pushteti katërt, nuk interferohet kollaj me median. Kur pushtetet e tjera kërkojnë të interferojnë me median, media është gjithmonë pushteti parë, në qastin që ato kërkojnë të interferojnë. Në qastin që kërkojnë që të ngrënë shkopin e gomës e një polici për balë mikrofonit apo sirolapsit të një gazetari, ka fituar historikisht sirolapsit dhe mikrofonit. Dhe në këtë loj mënyre, si do që të shkoj, nuk mundet në gjykimin tim dhe në asë një form, çdo qytetar, nuk duhet të toleroj faktin që një gazetar të mbahet dhe të shëqërohet, po themi dhunshëm në të loj mënyre, në rajonin e policisë. Vetë uniforma e policisë faktikisht të ngjall një loj frike, të themi dhe drejten. E jo më shumë që të shohësh një grup policësh, dhe të marrin në mënyrë të dhunshme me forcë, dhe në krahun tjetër, logjiko dhe këtë tjetërën, të të mbajnë në një dhomë, të të vënë në rajonin e policisë, nuk e dija ja kanë marrë telefonin apo jo, nuk kemi mundur që të komunikojmë. Pra, e kupton se për çfarë po flasim. Nuk ka as edhe një lloj ndryshimi po ta marrësh, se çdo të thotë ti bësh presion dikujt. Mjaft që di këtë, ta marrë, ta shoqërosh në rajon, ta mbash 6 orë apo 8 orë, dhe në këtë qast, kjo është formë presioni. Kjo është formë presioni. Por, në qastin që po flasin për një gazetar, e thash edhe pak më herët, në qastin që çdo lloj pushteti tenton që të shtypi pushtetin e katërt, që është media, media bëhet gjithë me njëherë pushteti i parë, sepse media është ajo, është pikrisht dritarja, ku të gjithë qytetarët marrin informacionet. Ora Newsi ka pas klikime të jashtëzakonshme, shikime të jashtëzakonshme, kemi qenë në transmetim live me nga këndet ndryshme të Tiranës për të raportuar profesionalisht të gjitha
këtë ngjarje. Kemi qenë duke raportuar me Join shpeshherë protesta të opozitës dhe shumë protesta të tjera të studentëve etj. Dhe e di shumë mirë profesionalitetin e Join dhe të shumë kolegët tjerë gazetarë. Dhe pyetja që ngrihet në këtë lloj rasti është për çfarë e merr dhe e shoqëron dhunshëm në rajon një gazetar? Çto thot kjo lojgje? Nuk është pyetja që e bëj unë për kolegun tim. Është pyetja që në këto momente një qytetar që është duke na parë nga koltuku i tij në shtëpi, është pikërisht pyetja që bën çdo qytetar. Dhe thot, po mirë, po me gazetarin çfarë deshën? Dhe kur kjo gjë ndodh me gazetarët, që ne jemi përfaqësues të pushtetit të katërt, ashtu sikur se e thatë edhe ju Sebi, imagjino çfarë mund të ndodh me qytetarë të tjerë të cilët janë të pambrojtur. Pikërisht këtë po mundohemi që të themi. Dgjoj, uniforma në vetvete, ne e ndjem për shembull kur erdhën tek Oranjusi. Ishin forca speciale, ishin forca të rinë, mos gabohen. E mban mend se çdo të thoshte që të kishe 20 apo 30 policë të veshur me skafandra, të cilët ishin tmerrsisht shumë të armatosur, i kishe aty brenda tek Oranjusi. Ishte çasti kur ti dilje dhe kishte stirolapsin në dorë, dilje poshtë për të mosur një cigare apo dilje poshtë për të marrë një kafe së drikë prapësipër, dhe të shifje që ti punoje dhe kishe 30 policë që i kishe përballë në ato çaste. Mirë, ne sigurojmë dhe shpresojmë shumë që ky veprim ndaj Joy të mos jetë zgjatim i asaj çfarë ka ndodhur disa muaj më parë tek Oranj. Pikrisht këtë do doja të thoja. Pra, e kupton se sa rënd psikologjikisht që ndihesh, nëse ti ke një tokë policie që të rrit tek televizioni. Kush ishte aty? Ishte Pablo Escobari që ishte brenda në televizion apo ishte ndonjë terrorist i rrezikshëm që ti sjell forcat e rinëja brenda të televizionit? Aty isha unë, ti dhe gjithë kolegët tanë që janë këtu apo që në këto momente janë në redaksi. Dhe çfarë ishim duke bërë? Ishim me kompjuterat tanë dhe ishim në qendër kohë duke raportuar lajmet. Dhe pikrisht këtë doja të thoja. Urojmë mos të ketë lidhje midis ngjarjeve. Është tetë trisht kjo lidhje midis ngjarjeve. E sola në vëmendje pikrisht projekt raportin e Komisionit Evropian. Që do të thot pak a shumë. Ky projekt raporti i Komisionit Evropian, liria e medias përkundrejt gjykatës kushtetuese, ishte çështje themelore. Çdo të thot çështje themelore. Gjykata kushtetuese që sanksionon një proces rregull gjyqësor për çdo person që mund të shkojë kot në burg. Dhe liria e medias për çdo person që të informohet lirshëm dhe për çdo gazetar si unë si ti që të informojmë lirshëm qytetarët pa presione, pas edhe një lloj gjëje.